Simbolik. Janë ata, po ju kujtohet që shkaktuan 4 të vrarë 10 të plagosur në bulevard, njerëz që ishin në lishmërinë e tyre të protestës dhe nuk pati një akt dorëheqje përkundrazi, pati mbrojtje të kriminalëve me uniformë shtetërore. Të dyja rastet ishin krime shtetërore, të pranuara edhe nga drejtësia për pjesën e parë dhe nga vetë politikanët e tyre në deklarata emocionale për të mburur si qetnik. Dhe nuk mund të ketë ngjashmëri fare kjo filozofi e tyre me filozofin ton të keqardhjes, të ndjesës, të humanizmit, të përgjegjshmërisë dhe të ndjesës për aq sa mund të marri shteti edhe kur një pjestari, që nuk mund të bëj kur pis gjithë shtetin dhe nuk mund të bëj kur pis gjithë policinë e shtetit, kryen veprime të palishme. Politika e tyre në fakt të ngjanë me dëshiren e paepur për të mbajtur flakën e protestave edhe kur nuk mund të mbajet, për të mbajtur politikën e tyre të vjetër të rigjallëruar dhe kur nuk mund të rigjallërohet. Por ama një gjë duhet a dinë, vaj i kandilit të kësaj politike ka mbaruar një herë mirë me konsolidimin e shtetit shqiptar, shteti cili ditë reagoj me seriozitet dhe ditë të mbroj veten dhe shoqërinë. Në fakt doja të thosha edhe dy fjalë në përmbyllje të këtij viti, që ka qenë një vit tet i vështirë. Një vit i cili u karakterizua nga dy tërmete të tmerrshme dhe më tej nga një epidemi apo pandemi botërore të përmasave të paimagjinueshme. Ne treguam se dim të reagojmë si një familje. Me anë të një demonstrimi të paimagjinueshëm humanitar, të gjitha institucionet shtetërore, qendrore dhe lokale, bashkë me shoqërinë civile, me biznese të ndryshme, u gjendën në krah të njerëzve në nevojë në të dy këto episode. Reaguam si shtet i konsoliduar me politika ndihmëse dhe paketa financiare. Reaguam si një shtet i fortë për ndërtimin e shtëpive dhe të institucioneve, duke treguar se shqiptarët dhe ne socialistët në radhë të parë dimë të bëjmë shtet. Ekonomia, edhe pse u dëmtua, reagoi dhe nuk u gjunjëzua. Bujësia realizoi furnizimin e popullatës në momente shumë të vështira dhe nga ana tjetër jo vetëm soi rritje, por rriti në mënyrë të dukshme eksportet. Turizmi, edhe pse disa po buzqeshin se do të kishte krizë, në fakt mbijetoi dhe mbijetoi suksesshëm. Vendet e punës po rikuperohen gradualisht. Investimet nuk u prekën, por u ruajtën. Ky ishte reagimi i një shteti të konsoliduar. Unë besoj dhe shpresoj se 2021-shi do të jetë një vit më i mbar. Do të jetë më i mbar edhe nga buxheti që ne kemi miratuar, me investime të rritura, me paga për një kategori të caktuar të punojësve të rritura, me ekonominë dhe punësimin në rritje që patjetër do të sjellë rritje të konsumit dhe të mirëqenies së njerëzve të thjeshtë. 2021-shi unë besoj se do të jetë më i mirë edhe politikisht, duke pas parasysh 25 prillin, ku shqiptarët do të dinë të vazhdojnë në rrugën e progresit me Partinë Socialiste, duke i dhënë Edi Ramës mandatin e tretë. Unë uroj edhe ju kolegë që të keni një vit të mbarë 2021 në shtëpi tuaja, uroj gjithë shqiptarët dhe në mënyrë të veçantë uroj qytetarët e qarkut të Vlorës, të qytetit Vlorës, të Sarandës, të Konispolit, të Finiqit, të Delvinës, Helenisës dhe Himarës, të kenë shëndetet mira, një vit të begat për ta dhe familjet e tyre. Ju faleminderit. Fjala për Edmund Sekun.